Përshëndetje mirësirë së bashku, vjen transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshtë informativ të orës 10 së pari ndaj ngjarjet kryesore. Të gjithë sportdashësit paralajmërohen nga ministri i Brendshëm Tolan Balla se në rast dhunë në ndeshjen Shqipëri-Çeki do të ketë masa drastike ndaj tyre. Balla urdhëron policinë për zero tolerancë për këtë që cënon sigurinë e ndeshjes apo dhe për ato tifozë që përdorin lëndë piroteknike. Parlamenti voton sot rezolutën për Kosovën. Majoranca dhe opozita do kërcuan për një dokument përbashkët me tre pika që kërkon hetim ndërkombëtar dhe inkurajon qeverinë e Kosovës të punojë krah SBA e BE. Në sondazhin e dytë të Report Televizionet të muajit tetor së bashku me sondazhistin Eduard Zaloshnjë rezulton se nëse zgjedhjet bëhen sot, Partia Socialiste merr mandatin e katërt. Rama kryeson si politikani preferuar, bie mbështetja për Berishën, rritet me 2% mbështetja për Bashën. ...4930 bim kanabis janë zgjësuar pas operacionit antidrog në Bishan të Vlorës. Policia zbardha aksionin e drogës të mbjell në arën me misër ku janë arrestuar edhe dy autorët babe bir, kryeplaku i fshatit dhe tre policë të Vlorës. Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken ka mbritur në Izrael, pritet takohet edhe me presidentin palestinez Mahmud Abbas në Gaza, qytetin e këtyre në Gërmadh vjojnë bombardimet, 50 viktima vetëm gjatë natës kaluar. Gerë si trokar, studenti parë në Shqipëri me sindromën Down, i shpallur kampioni notit në lërat olimpike speciale në Berlin, në një rëfim për Report TV, i kritikoni institucionet për trajtimin e personave me aftësi ndryshe. Ambasada e SBA-ve vlerësoi me çmime 5 persona që me aftësi ndryshe kanë kontribuar në shoqëri. Vlerësimet u ndan në kuadrin e javës së aktivizmit që solli në Shqipëri edhe aktorin famshëm amerikan. A i ka treguar problemet me paralizën cerebrale, e tha se gjithkush mundet në qëllimet që kërkon të arrijë.